Verifikimi dhe mbledhja të dhënave të bizneseve nga policia e Korçës është kontestuar nga Shoqata Rajonale e Biznesit. Të pa informuar për një procedurë të tillë që pa aplikohet prej dy javësh, bizneset janë të paqartë për qëllimin dhe mënyrën se si do t'i përdorë policia këto informacione. Policia konkretisht ju ka kërkuar adresën e saktë të biznesit ku ndodhen, numrin e telefonit të pronarit, emrin e pronarit plot, si dhe numrin e punonjësve, të cilët gjëra ata fare lehtë mund t'i gjejnë nëpër institucionet përkatëse në degën e tatimeve të degës Korçë. Përballë një praktike të panjohur dhe zbatuar më parë, biznesi ngre pyetje për transparencën dhe lishmërinë e veprimeve të policisë lokale. Ne kërkojmë shpjegim të kësaj nisme, lishmërinë e kësaj nisme. Përse bëhet kjo? Transparencë kërkojmë nga drejtoria e policisë Korçë. Për policinë e Korçës, listimi të gjitha bizneseve dhe vendosja kontakteve me pronarët e tyre është detyrë funksionale e specialistit të zonës policore. Burimet të policisë i than ABC News si kjo praktikë synon rritjen e efektivitetit të policisë për të ardhur në ndim bizneseve në rast të ndonjë problematike. Gjithashtu, Glute e Korçës po verifikoi në teren edhe zbatimin e ligjit për masa shtesë të sigurisë publike që detyron bizneset të pajisen me kamera sigurie.